Juristja gjikondi sulmon rithemelimin, vetëm protest nuk ishte. Juristja Brizita Gjikondi eftuar në një studio televizive foli për protestën e tjeshme të opozitës ku tha se vetëm protest nuk ishte. Më teja jo tha se protesta ishte në funksion të ish kryeministrit Sali Berisha dhe se ky fundit theu sërish masën e sigurisë duke u shfaqur virtualisht në demonstrat. Protesta e djeshme ishte në funksion të Berishës, a i kërkon të marrë me vete në varin e ti politik. Vetëm protest nuk ishte dje, nuk ishte as frym, Berisha nuk ka pyetur ndonjëherë për shtetin apo për drejtësin. Berisha theu masën e arestit. Tha Gjikondi.